Në mes të krizës, në vend që të ndihmojnë qytetarët, kryetarët e komunave nga radhët e VMRO, DPMNE-s dhe drejtorët e tyre të emëruar nga partia, godasin xhepat e qytetarëve, duke i rritur çmimet e shërbimeve komunale. Shtipi, Prilepi, Ohri, Velesi janë vetëm disa nga komunat ku kryetarët e VMRO, DPMNE-s kanë rritur seriozisht çmimet e shërbimeve komunale dhe transportit organizuar publik, sa zëdhën si LSDM-s Darko Kaevski. Za samo jedna godina. Gërdançëllnicit e në VMRO DPMNE i Kristian Mickoski. Për një vit, komunat e udhequra nga VMRO DPMNE kanë stagnuar dhe faji për këtë është paftësia e kryetarëve dhe për ulja e tyre të kryetari Kristian Mickoski. Kryetarët nga VMRO DPMNE me urdhët të Mickoskit po shpenzojnë miliona euro në mes të krizës për punësime partijake dhe pastaj kërkojnë para dhe ndihmë nga qeveria. Kaevski tha se për këtë parti nuk janë të rëndësishëm qytetarët, por vetëm interesat e Mickoskit dhe pasurimi personal i një grupi të caktuar të njerëzve të afërt me të. Ai vlerësoi se VMRO DPMNE ka treguar se është e njëjta parti e pareformuar, e cila i ka mbërthyer komunat, i ka partizuar ndërmarrjet publike dhe punon për interesin e Mickoskit. Për vetëm një vit, kryetarët e VMRO DPMNE dhe Kristian Mickoski krijuan kaos të plot nëpër komuna, ndërmarrje publike jo funksionale, shërbime më të shtrejta dhe më cilësore për qytetarët, pa projekte, pa investime, pa zhvillim, deklaroi zëdhënësi i LSDM-s Darko Kaevski.